Banorët e dëmtuar nga tërmeti në fshatin Rrushkull, njësia administrative manës dhe bashkisë Durrës, vazhdojnë të sërullatën zyrave të shtetit pa marrës një zgjidhje për banesat e tyre. Përveç faktit që s'kan shenjë zgjidhje për rindërtimin e shtëpive apo riparimet e dëmve, zyrtarët lokal po kërkojnë dhe para për të bërë vlerësimet e dëmeve. Rastet e ofertave korruptive janë denoncuar pranë kreut të Partisë Demokratike Durrës, Ferdinand Xhaferaj, nga qytetarët e dëmtuar. Skënder Katuli, banesa të cilit është dëmtuar plotësisht, tregon se prej 9 muash jeton me qira, por për shtëpinë nuk shet dritë në fund të tunelit, ndërsa borxhet vetëm shtohen. Fatikisht natyrore, në 7 orë mund të dëmtoj shtëpia. Dhe kam tërmetën e parë. Çish tërmetën e parë. Njoftova njësi të bashkiake, njoftova gjithatë, edhe në pan, as jam farish. Ku është më nën muj në dorë, mu bëdori shtëpia e pabanuar me TS4. Erën të tjerë dhe panë, asë një gjojnë që fare. Jete me qëra, këm hinë bërsh për të pagu qëra në e shpisë. Unë nuk di si janë shkepon, nuk e di, po abuzen me fatësisit në terorë ta. Nuk di si janë ku anë shqiptari, ku anë një zhjeli, ku anë një që ku jetanë, ku banë, nuk di gjojnë që të temë. Frankola, një tjetër banor i Rrushkullit, akuzon grupet e vlerësimit se i kanë kërkuar para për të ndryshuar vlerësimin e dëmit që të rritej përfitimi. Ai thotë se do të marrë vetëm atë që i takon, pasi ka muaj që ka bërë dokumentat, por deri tani nuk ka marrë asnjë lek për riparimin e banesës dhe pikës së saldimit me të cilën bante familjen. Këtu është gati i parë, është biznes. Erdhën inxhinierët e vlerësuan. Ata thanë, na e për 100.000 lekë, tha se për e vlerësojmë ta 10-3, 10-4, si dur, tha me e parët. Tha shumë, nuk du me më një muë zhjo, absolutisht, vetëm ajë sa është dëmtuve. Shifën e mirë, ju i një specialista, edhe vlerësojnë e si të dëni, dhe unë jam ndakërt në fjallë me këta që dëmë që është bërë, kjo shifët, me synë. Nuk kërkoj absolutisht zhjo që nuk më takoj. Për këto grantat të ndërtimit, për këto nimat fukarajve që më kuam dhe kjo fatkesi natyrore, unë kërkoj vetëm atë që më taka. Si pas Partisë Demokratike, qytetarët e dëmtuar kanë betur pa bonusin e qiras dhe pa zgjidhje për banesat, ndërkohë që kanë kaluar më shumë se 9 muaj nga tërmeti i fund nëntorit 2019.